Qeveria parashikon që maternitetet në qytete tjera të Maqedonisë do të ofrojnë shërbime kualitative sikur ajo e Shkupit. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe doli me disa masa për të zvogluar numrin e vdekjeve të foshnjave të posalindura. Mas tjetër është edhe dërgimi pacientëve në institucionin shëndetësor më të afërt që do t'ju ofrojë shërbimet më adekuate. Ministri theksoi se numri më i madh i vdekjeve të foshnjave vjen nga mos shkuarja e grave në ginekolog. Kur bëhet fjalë për vdekshmërinë e posalindurve, duhet të potencoj se ajo në masë të madhe vjen si pasojë e kujdesit jo adekuat shëndetësor nga ana nënës derisa shtatzën. Ai apelon se gratë shtatzëna të shkojnë me rregull në kontroll ginekologjike. Për fat të keq, shkuar janë në ginekolog dhe në kontrolle të rregullta ginekologjike të një pjese grave është ende tabu. Apeloj tek të gjithë nënët të jenë më të përgjithshme, më shpesh dhe pa përjashtim të shkojnë në kontrole ginekologjike. Por si duket, ministri ka haruar se më shumë se gjysma e komunave në vend nuk kanë ginekolog am. Ajo që po mundohemi të bëjmë është që të krijojmë një rrjetje dhe ato gra që nuk kanë ginekolog në komunën e tyre, të gjenë zgjidhje se ku të shkojnë dhe njëkohësisht punojmë edhe formimin e ekipeve ginekologjike mobile. To janë ekipe që do vizitojnë gratë që sapo kanë lindur atje ku nuk ka ginekolog am. Edhe si pas një hulumtimi të bërë nga BIRN, nga 80 komuna, në 25 prej tyre nuk ka ginekolog am, ndërsa në 25 komuna tjera ka kuadër jo të mjaftueshëm. Ministria vitin e kaluar kishte disa shpallje për 47 vende pune, por interesi për këto vende pune nuk ishte i madh. Për të ngritur interesin e mjekve për të qëndrua në Maqedoni, ministri Filipçe njoftoi se nga gjysma e dytë e vitit do të ketë rritje të rrogave prej 5%, ndërsa me ribalancin e buxhetit, këto rroga do të rriten edhe më shumë. Ai gjithashtu paralajmëroi se nga muaji mars do të fillojnë të paguhen edhe specializantët, ndyshe për shkak të mungesës së cilësisë, kushteve dhe kuadrit të pamjaftueshëm. Në shumicën e rasteve klinikat e tjera për lindje i dërgojnë pacientët në Shkup, ndërsa kjo bën që numri i parashikuar i kapaciteteve të klinikës në Shkup prej rreth 3000 lindjeve në vit të dyfishohet.